Po ndërko, nëse vetë dorëzohet, do të aletëson depozitën e ti? Pa tjetër, kubal? pa tjetër që vetë dorëzimi, bashkunimi me autoritetet, mm -hmm. vetë dorëzimi janë kushtet cilat renditen si një lehtësim i pozitës e ti penale. Në këtë rast, në rast se Zotja Medaj nuk do të vijet në dispozicion të drejtësisë, është një rëthanë rënduese e cila meret dhe vlerësohet në profundim të procesit, kur prokuria për mund të kërkoj një Uh, mund të kërkoj dënimin pra dhe i, i thu uh, e gjukatës që shteta si në ka bashkëpunuar me dresinë, është vëdërzuar të jemi ratë. Me gjithë se Zotëja Metaj, pak të nësi që kam përptuar unë personalisht, mm -hmm. në reagimin e ti në rrezë sociale nuk ka folur për një ratisë të ti. Uh, Zotëja Metaj është që mos e ti fizike në Shqipëri, në kohën kur Prokuria Vosrashme kërkojë këtë masë represive nda ti, ka arsye familjare. Nuk familjar. kishtë familjare, ishte një uhtimi ti i planifikuar, apo i detyruar për arsye të ti familjare, me gjitha të, Zotja Meta i ndoshta nesër mund të jemi para fakteve që a mund vin të vinë në Shqipëri dhe të i dërëzohet autoriteteve. Por, forma për të dretuar e, Interpolit me një urdhë ndalimin ndërkomtarë për Zotin Ameda, është një procedurë e cilë andishtet për gjithdo shtetas tjetër, mm. i cili nuk gjendet në Shqipëri. Pra, për, për, për të thënë po, uh, opinionit publik që kjo nuk është një po, reforme veçan që është një djekur për Zodin Ametaj, po për gjdo shtetas i cili nuk gjendet të Shqipëri, kur ka një mas sigurie nga gjukata, veprohet në këto lojë po, mënyre. E një mund themi se koha e vedurzimit ka s'ka duar tashmë duke qënë se u lejmrua se ka një urdhër arresti për të, policia kërkoj brënda teritori qiptarë, tashmë është në lojë Interpol. Ti umim shpresat se do të ketë një dorzim? Kjo mbetet në vlerësimin edhe në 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 në, në veprimin që do të ndërmarrë zoti, mm. zoti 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 Ahmetaj, ndoshta këtu i konsultuar edhe bashkë me me avokatët e tij. Por ka edhe një problem tjetër, nëse do do, do të marrim evidencat lidhur me zyrtar ish zyrtar tjer, të tjerë të cilët janë shpallur kërkim ndërkombëtar nga SPAK dhe nuk ka mundur të ekzekutohet, madje janë në pozita edhe më të rënda penale se Zodi Ahmetaj, sepse kanë vendimet të formës e prejrë, pra që do të thotë që është me njëherë i egzekutuashëm dhe fajësia e tyre, po themi, ka marë formë të prejrë dhe nuk, nuk vjetë në diskutim, me ka dhe shkallë më të larta, gjysoj si që gjykata e larta, apo më te gjukata kushtetuese, por përgurja përsa nuk ka rritur t i